modestia e Sheikh Albanit rahimullahu ta'ala. Dhe kjo është do thot një prej cilësive shumë veçuese të Sheikh Albanit rahimullahu ta'ala. Me gjithë epitetin e lartë, me gjithë kategorinë e lartë të diturive, sidomos njohjes së shkencës hadithit, Sheikh Albani rahimullahu ta'ala asnjëherë nuk ka shkujt për vetë muhaddith, dietari hadithit. Zakonisht të gjitha librat e tij e ka shkruajtur emrin e vet Muhammed Nasiruddin Albani, vetëm bil qalam me shkruar me lapsin e Muhammed Nasiruddin Albanit. Pa kundi fat epiteti përpara. Pse? Për me tregu domethën modestinë e tij. Andaj kur e lavdronin njerëzit dhe i thonin ti je hoxh i madh, e imam kështu më radh, do thot prej modestisë që kishte, do thot ai prekej edhe thonte un nuk jam asgjë tjetër përveç se një talebe i vogël, një talebe, një nxans i vogël i diturive fetare. Edhe kjo është një mësim i madh konkret dhe praktik për neve, hoxhallart e vegjël edhe hoxhallart e ri, që kanë herë me 1 vjet apo 2 apo me 5-6 vjet studim, po thuj edhe 10, na merr mendja dhe mendojmë se na jemi ulemat e zamanit, dhe se me ne s'ka kush bën muhabet, debat edhe dialog. Dhe se ajo që themi na është fjale e fundit, dhe pas neve s'ka kush fol mën këtë mesele. Do një mendje madhësi që nuk i përket nxënësit të dijes, nuk i përket ati që mundohet të ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe rrugën e ulemave të selefit dhe ulemave bashkohor të dalluar. Dhe për këtë shkak, kur janë munduar që të bëjnë intervist me të apo të shkuajnë bibliografinë e tij, ai nuk ka qenë dakord. I kanë thonë nxënësit apo të mysafirët që kanë ardhur, i kanë thonë kemi dëshirë të bëjmë një biografi tënde, ka thonë nuk ka nevojë se unë nuk jam hoç. Do në kuptimin e kam alim i madh që të bëni mua biografi. Shkoni bëni biografi ulemave të mëdhej. Dhe në lidhje me këtë tregohet një moment, një rast kur Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini hafidhahullahu ta'ala, që është gjallë dhe vepron në Egjipt, kishte shkuar takon Sheikh Albani rahimullahu ta'ala dhe insistonte që t'i nxjerr disa pjesë, fragmente nga jeta e tij për të bënë një biografi për hoxhën Sheikh Albani rahimullahu ta'ala. Dhe mes tjerave thot kam ardhur domthon për të shprehur respektin dhe nderimet e mia për ty si sheikh. E i thot Sheikh Albani, a ki pati hoxh me sy alim sheikh? Do në s'jam unaj që ti po dënë me respektu dhe me ndëru atë. I thot Sheikh Abu Ishaq, po, thot jam duke pa para vetës një sheikh, një hoqë të madhë. I thot Sheikh Albani rahimullahu, unë nuk jam sheikh, po jam një talebe, se fjala talib është talebe, ama ka demonitivi, do thot tuajlip, nuk thot talebe, po edhe ma pak se kjo, jam një talebe i vogël, do thot i dituris, andaj i thot shembulli jem, i ngjan asaj fjalës së urtë popullore që e përdorin arabt, innal bu'athe bi ardina yastansiru, se një zog i vogël në vendin ton po luan rolin e skifterit edhe shqiponjës. Edhe këtu kjo fjalë urtë që Albani rahimullahu taala e përmend ke shpesh në ligjat e tija dhe në bisedat e tija, që shpesh herë disa njerëz duke qenë zogëz, zog i vogël domethën, mundohet me e paraqit veten si shqiponjë. Anajtet, do të ajë shumë i vogël, është fillimi i ti, dhe ose e kishte shpejit të përdojtë fjallën e urtë popullore tjetërën, të zebbe be kablem jetë hasrem, u bo rush i thatë para se mu boj rush i jeshilt. Dhe më thonë se zakon ishtë vjetini, një rush i piqet bot i kuq apo i jeshilt, e pastaj thatë, për më bojt, ashtë ti mu bo rush i thatë, dhe më i pjekun e mirë, pa u pjek fillimisht nuk mundet, mirë po ka disa djemë të ri, ka herë, fatkesisht, domethënë prej nxitimit të tyre edhe mos analizës së mirë të realitetit të vetes së tij, nxiton edhe e prezanton veten si një alim i madh. Në realitet, domethënë ajo është në fillimin e fillimit të kërkimit të detyrisë. Dhe në lidhje me këtë, modestia e tij ka qenë shumë e madhe, saqë për shembull në njërin prej të fjalimit i tij kur e merr çmimin e mbretit Faisal në shërbim të hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mes tjerave aty thot un që pasi kalova mbi 60 vite në shërbim të diturisë, 60 vite, thot përsëri rishikoj qëndrimet dhe veprimet e mia dhe
më duket vetja se akoma jam në fillimin e shkallëve të diturisë. 60 vjet do të më shumë se një ymër, njëri sa i jeton 60 vjet ymër i bën. E faktisht na halos i mbo ymër 60 vjet, na duket vetja kemi amrin qill. Ai thot mas 60 vjetve gjithë kësaj pune që kam bërë përsëri më duket vetja sikur se jam në fillimin e kërkimit të diturisë. Dhe normalisht kjo është gjithashtu argument i modestisë së tij gjigante madhështore që kishte Sheikh Albani rahimullahu ta'ala.